Kuliam. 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 A kjo hongër një misë? A kjo hongër zë nëjnë nëjnë? Nëjnë i mangë, nëjnë bubrecë. Që kjo hongër zë nëjnë nëjnë? Në nëjnë këpuzë, nëjnë nëjnë shopë. Nëjnë mi kanale, që a kjo hongër zë? A kollo? E, mërë kollo. Mërë kollo. Qa ashtu? Do mi hongër që të vezë. Që me hongër e? Në, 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 po të kokën të kollo. Kollo. E, mërë kollo, mërë kollo. Në, në, kollo. Ti pas ke qenë vërtet një sokoll. Kje respekt për kollin? Shumë. Oshë ndërmaj respektu mi këtu, në të shpi. E, e theo vezën, a? Hajka! Sbërbër, moshtë! Hajka, sbërbër, to! Pis! Sokoll! Kje gati?